As një përvjetor nuk kalon pa vizituar varrin e birit dëshmor e të vëllajt dëshmor Burim Greqevcit e Fitush Kukaj. Të Burim Greqevcit. Edhe pse 22 vjet më parë ende të freskëta i kanë momentet kur të dy vendosen të rreshtohen krahas UÇK-s, edhe pse Burimi ishte veç 19 vjeç e Fitimi 17. Po nuk e kum ditë që ka vendosur me shku. A dhe që më ka dalë për shpis, nuk e kum ditë. Nesët më ka lajmëru për Tiranës. Gruja po thotë Burimi në telefon. Sa shfarë Burimi në telefon tash? Tha bobë, tha jena, tha në Tiranë, tha. Tha shmo për bobë, a që shka u bobë për Tiranë? Tha vesh të dash fjallet që në shtotë ku më të lajmëru. Për në Tiranës kanë rrinë këshare, jënë taku me dojtë vetë, me Hysni Gjindovcin, edhe me Njore Agashin. Fituqi ka qenë 17 vjeqare, disa muje aty. Burimi ka qenë shumë i gjatë, ma i pjekun. Asaj që ka pas 20, 19 i ka pas. Edhe pse mosha re, po trimnin e ka pas gjithmonë. Edhe në rjedhën për një familje, patriotike, gjithë shqiptarë të uje se mirë, po me emën e mbjemën. Bujaria tina, si shoqni, edhe rritja ti, në ka bo gjithherë krenar, e humanist, në moshën e ti, gjithmonë ka pas dëshirë më ndihmu njerëzve. Edhe ajo e ka shtyt e padrejtësitë më dha që jënkonë. Qysh e din krejt populli, edhe pse mosha e re, pjekuria të aj kam bizotru. Edhe me fizikos trupit, po edhe me mendje. Do të ka qenë për para thuje se moshatuar vetë vetë. Burime edhe Fitime nuk e marrën pushkën rastësisht. Fitushi edhe Burimi nuk dalën front rastësisht. Ata e patën heroizmin trashëgim. Trashëgim e patën Fitushi për i babgjyshit tim. Babgjyshi jonë ka qenë në luft me Shaban Pulluzhën edhe u konë i Plagosën. Burimi pa trashëgim nga Fazli Grajqevci, i cili era heroikisht duke mbrojt flamurin kombëtar. E pa trashëgim edhe nga Fatmir Grajqevci, i cili era në burg 8 vite i majtë burg për çështjen kombëtare. Këta kanë fost dëshirë me shku dytë, ja dytë ja Sioni. Fillimisht jena taku në Kalimash, aty kemë krysë tërvitjet, ato para prake, para se me orë në frëntin e luftës, pak një kuraja, një motiv pak ma tepër që edhe një eksperiencë pak të fitujme, dhe t'jem pak ma një hurit luftarake me ditë. Asë, edhe prej aty, pasaj kena orët këto në vijën e frëntit, fillimisht jena kanë të Kula, një siti faktikisht e prurin tënë e kemë pas Kullën, në kanë sistemu në përpika, edhe akon ditë e para pranverës, edhe pse halof pranvera largë ishtë, bura ishtë halof, tëfti, acar, shu që qëllimi dhe motivi akon i madhe dhe i kena përbalu gjitha aty në vështërsive natyrore. Edhe pse ka pas tankohën luftime dhe së në kanë dhonë hapsirë, që të mendojmë për gjona tjera, po jemi fokusum ati për si ta përbalojmë edhe sulmet edhe gjitha të vështërsit. Maruf Halili, bashk luftetari dëshmorëve të fresk të ajruan kujtimet, kurse bashku erdha në koshare për të bërë pjesë e një historie të rej kombëtare, e një historie plot lavdi që do të jetoj në përbreza. Si djem shumë, si me thonë, fisnik, fëmirur njëherë nga u këndukë, se shumë me një mosh të re, edhe duke e tyne ka që shumë e re, shumë edhe pak kem pos, si me thonë, shqetsim, se djem të ri, tash mu përbol me një situatë t'ilë, edhe jem munu pak ti mojmë pak si më prapavim, po, atë jenë konë qoqë vullnetëshëm, dëshirë, kanë pos shumë të madhë, me dhonë kontributin e vetë, me konë aktiv në gjatë këtyne luftimeve edhe jam konë shumë djem patrembër, si patrembër. Kanë kohën jam konë pikë vitë parë, nuk pranojshin asesi që të rinjë në prapavi, edhe pse ju kem sugjeru edhe që kem pas nevoj për të kem prapavi edhe të kem
logistik, mirë po nuk kanë pranua asese. Tanë kohën kanë posë dëshirë të jenë vijen e portë frontit edhe të ajopin atë kontributin e vratë. Valoj tash me tonën drejten, unë këmë kohët për gëzibit. Kërë këmë po në uniformë. Edhe Sadik Kukaj kujton momentet kur fitushin 17 vjeç nuk e kishin pranuar në UÇK përkundër këngulës së tij për të qenë ushtari i lirisë, ëndër të cilën e realizoi vetëm në koshorën historike. Na nuk e pranuam. Erdhën vlot shumë pozicione të ona ato ku i kishim tërsenek, po nuk e pranuam. Nuk e pranuam se s'do të pranuam për shkak të moshës. Çka bën e prunë edhe në material, do të thotë ka ndihmuar luftën e UÇK-s edhe materialisht. Kerrën e babës vet na prunin na falet neve. Me të në shërbeshëm shkumje në pozicione, ose për nevujat të ushtris, e përdashëm edhe kjerën e ti. Burimi e fitimi rënë dëshmur në vijen e partë të frontit, me qëllim të vetëm, lirinë e Kosovës, thonë familjarët të ndjereve, Bukurie e Ajet Grajqevci, bashkë me bashkëluftetarët e të Birit dhe të Dajes, Safet Gjenovcin dhe Lulzim Veselaj. Kur këthejna 22 vjetë mbrapa, o konë ditë me shi. Paraditja kam ditë shumë e asë shi edhe fillun do luftim do gjujtje sporadike dhe të rritë intenziteti i gjujtjeve. Mazditja filloj pastaj u këfjell, u qel koha, mirë po atër ke ajo maj tragjikja, maj pështira. Edhe për njëherë një predh e kopshme ronë pozicionit të në bashkë në pikat ku janë konë këtë djenë, se i kem posë pikat ashtu afer dhe edhe renditja kënë e tilë që gjithmonë jem kënë me një vijë edhe. Edhe i ka fillimisht e ka rrëgë fitushin, pjesa tjetër e ka rrëgë edhe burimin, edhe safetin. Këta kanë qenë mas farit vendost për rosa, këta kur jenë vro të shkoza, kanë orë në dim, për rosës i kanë prue me komand në dim, ku me 18 maj kanë pas humbje të mdoja aty. U ka një vramë, doja, dy dojtë, safeti, fitushi. Ishtri u ka qenë edhe i plagost edhe nora, kanë qenë plagost. Ta e në vramë për granatimeve. Unë e kom kuptu për komandant Rustem Berishës me telegram. Në atë ko kom qenë në Korç. Lajmë i ronë, po e kom përjetu jo aqëran. Tam kështu nga zemra nuk e këmë përjetua së vëzë se e këmë ditën se e shkon luft. Lufta prodhon dhimbje, po krenarin e prodhon për qatat gjallë. Ata luftojnë për tjetër kënë, jo për veti. Lufte nuk e bojnë për veti ata. Ta bojnë për breza tjere dhe për popull. Po këta kanë posë me dëvërtet, thëmë, me pjot gojen, me pjot mendimin që kanë posë fat, me kururzu. Këtë fitore edhe këtë liri. Edhe e uraj gjithë me gëzuaj. Edhe e uraj edhe publë të shqiptarë të Shqipni. A petë po thëmë, ta nuk kanë luftu vetëm për Kosovë. Ta kanë luftu për bashkimin shqiptarë. Për mua është një krenari e madhe. Ta shkatë kur këthejna ka një herë, dhe thëmë, si na nuk ishim vendin e tyne. Po është lartësua jo vej për tyne, edhe tek njerëz, po edhe te Zoti. Ti jesh dëshmori i kombit është një privilegj shumë i madh. Edhe ka njerëz që e fajsojnë veten se edhe na nuk jemi për krah tyne. Nuk ka mërzi e papërshkrueshme. Sepse dy të tri. E kom përjetuar shumë rënë. Burimi ka qenë një fëmijë shumë i qetë, shumë i heshtur, po i edukuar. Edukimi tina, s'ka pas fjallë kur, një laske mujti në ndi, a i ka qenë shumë i matën fjallorë, shumë i qetë, kur, s'ke mujtë reagimit e tina mi pati, që ka reaguaj, ka reagu, ta manë se një njeri burë, i pjekun, ke mujtë latë me bëjtë qka dushë, ka qenë shumë i dishën, shumë i ledzushëm. Po, në atëherë kom qenë shumë e vogël, vetëm tri avshë, nuk është që kom ditë, po tu rritë, prentëm kanë tregu familjartë, shpeshherë edhe këtu kur vinë ankoshare, shokët e burimit edhe fitushet na tregojnë për jetimet e tyne edhe pse për neve që se kemi përjetu luftën na dokën
kogja qudeqme, kogja të vështira, po janë sene që ata i kam përjetu edhe gjithmonë jam krenare për histori që i dëgjoj vi me qef, edhe jam, e kam vërtetu fjallën që thonë që bjeshkë të nemuna, janë për nimet nemuna për personat dhe njerës që vinë të paftum edhe dojnë me sundu ato. Dhimbja është prezente vazhdimisht, unë e kujtoj gjithmonë, e kujtoj se kam shumë raste në jetë që shumë lidhin, lidhin si ku të kësha pas burimin, qështë i kësha përjetu, të kësha pas burimin, a kësha shkub ma për para, dhe më thonë për në rast caktum. Kështë që vazhdimisht e kam më kujtesë edhe pse mundohem që mos me mërzit familjen, mos me shfaq shumë, po të jetë në kohë që ma hek pak dhimbjen dhe malin e kam djalin që tash i ka 9 vite, edhe e gëzon emrin e vllaut, është burimi, tash na i thojnë burimi vogël, po është shumë interesant se për me ngjasu, ma shumë ka ngjasu me burimin vllaun se sa më mu. Unë jam burim Grajqivci, emri nga ojgji me kam trashëguar. Sot 22 vite në Koshore, a i rodë dëshmurë duke luftuar. Ojgji im burim dhe doja im fitim, rodë dëshmurë për të me dhënë mua lirin. Unë krenona me vlanë edhe dojan që e kom pas edhe me gjithë dëshmurët këto tjerë, edhe kisha dorë që çdo herë mi ftu edhe persona tjerë edhe pse nuk kam familjarë ose tafër në Koshore, me orë me vizitu edhe me pa venin edhe me mësu ma shumë për luftën që ka ndodhë këto në Koshore. Fitush Kukaj, Burim Grajqevci, Lulzim Veselaj dhe Safet Gjinovci ishin luftetarë të brigadës 138 Agim Ramadani. Ata ranë në betejën e 18 majt 1999 në Koshore.